Basha futet pa busull, Rama për shfaqje. Nga Sepiala. Parlamenti i ri cilësohet më i veçanti 30 viteve të fundit, me opozitën që futet në sistem pas djegjes së mandateve, por me barën e madhe të deputetit Sali Berisha, i shpallur non grata nga SBA. Basha ende i pavendosur mes dy zjarreve, SBA PD, me kërcënimet që vin nga babai politik. Rrëtia e përkohshme e Ramës në parlament dhe roli ambasadores Juri Kim, që dëjtuhet të ndorojë kurs politik dhe të përqendrohet në ngritjen e sistemit të vërtetë të drejtësisë. Për herë të parë në 30 vite tentativ mes demokracisë dhe autoritarizmit, Parlamenti shqiptar ka një kompozim të çuditshëm, nga ato çudi që nuk mund të zgjasin vetëm 3 ditë. 4 deputet dorëzuan mandatet pa nisur legjislatura e re, 3 nga majoranca dhe 1 nga opozita, ndërsa një deputet dhe jo vetëm deputet radhe, nuk dihet nëse do të zërë radhën 3, karrigen 4 si gjithnjë, apo do të struket mes të tyre, sepse bashkë me dosjen me iPadin që nuk e heq nga duart, do të marrë edhe mandatin e shpalljes non grata nga SBA. Fomenti është përqendruar e gjitha më datë 10 të këtij muaji, kur në parlament, pas 2 vitesh mungesë, futet në sistem opozita. Lulzim Basha do e heq turmën në krye e më pas i padëshiruar i SBA-ve Sali Berisha me zi pret plot dëshirë që të kapërcej pragun e parlamentit. Këta janë aktorët protagonistë detyruar që të shkruan një dramë, ndoshta edhe para regjizorit tragjikomik, sepse skenarin e kanë shkruar të tjerë nga përtej Atlantikut. Rama do shoh nga karrige e betonuar që nuk lëviz për 3 mandate rresht. Edhe ai me zi e pret shfaqen, sepse sheh se si PD që u rrit në zgjedhjet e shkuara, tretet aty. Aktorët e tjerë opozitarin gjejnë punëtorve të skenës që ndryshojnë dekorin, errësojnë apo japin më shumë dritë mbi protagonistët, por pikë force për të ndërhyrë në shfaqen nuk e kanë. Fundi i dramës, a mund të jetë vrasja e babait politik? Por a mund të ndodhë që të ndryshojë skenari nga fuqi më të mëdha dhe të vdesin të dy politikisht? Po vendi që vetë quhet demokratik, pa opozitë do mbes, ngjan me kufit e absurdit. Por me siguri, regjizorit tragjikomik kjo nuk do i pëlqej, sepse mund të ndodhë që të detyrohet të shkruaj dhe të realizojë një dramë edhe për të tijet, ndoshta duke shpëtuar veten. Opozita nuk e di ku është. Grupi parlamentar opozitar, krahasuar me zgjedhjet e vitit 2017, është shtuar në numër vetëm nga ana e PD-s, ndërsa ka një tkurje të frikshme të LSI-s, e cila përfaqësohet nga vetëm 4 deputet. Por jo si ata 4 deputet të artë të vitit 2009. PD, me 59 mandate, konsiderohet një opozite fort në sasi. Para se topi politik, ka një ngërç të madh me veten. Ajo është çështja Berish, i cili u shpall non grata nga SBA, bashkë me familjen e tij për korrupsion madhor, minues i demokracisë dhe ndikues në sistemin e drejtësisë për të shpëtuar aleatët. Ish kryeministri Sali Berisha në daljen e fundit publike u shpreh se Partia Demokratike ka kërkuar provat dhe faktet lidhur me akuzat që më bëhen mua në vendimin për shpalljen non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Berisha tha se PD do të bënte një gabim historik, nëse nuk do ta përjashtonte nga rradhat e saj, nëse do të kishte provat dhe faktet në dispozicion. PD ka kërkuar transparencë, asgjë më shumë. Unë jam deputeti PD-s, nuk jam i pavarur. Ndaj edhe kush e njeh parlamentarizmin, nuk mund të pretendoj se unë mund të hyj në parlament si i pavarur, deklaroi ai. Motej paralajmëroi se nëse do të merrë një vendim për përjashtimin nga grupi parlamentar, pa pasur prova dhe fakte, do ndërmerrte çdo vendim dhe veprim brenda kuadrit ligjor dhe kushtetues për ta kthyer PD-n në një parti sikundër ka qenë, Partia e Parimeve. Kam pasur dhe kam influencë shumë të fuqishme në PD. Dhe kjo buron nga fakti se unë kam mbrojtur interesat e asaj partie dhe demokratëve me vendosmërinë më të madhe. Kam denoncuar më shumë se kushdo tjetër në Shqipëri krimin organizuar, korrupsionin e të gjitha niveleve dhe kam mbrojtur interesin kombëtar, tha Berisha. Influenca që Berisha i kujton Bashës është domethënse, pasi vetëm parime nuk ka asgjë aty. Mbetet një lloj kërcënimi që Basha e ka të vështirë për ta përballuar, cili do të jetë vendimi i tij. Disa zëra brenda elitës drejtuese të PD-s kanë nisur të artikulojnë se Berisha duhet të jepte tërheqjen nga mandati i deputetit si e vetmja mënyrë për të shpëtuar PD-n, por edhe opozitarizmin në vend. Vet Berisha nuk ka ndërmend të tërhiqet, të paktën për disa kohë. Nga ana tjetër, Basha nuk ka forcën, por edhe dëshirën për ta larguar. Të dyja këto nuk mund të qëndrojnë, pasi shpejt do i kujtohet Bari, që pa diplomaci fare u akujtoi ambasadori amerikan në Tiranë Juri Kim, e cila është angazhuar tërsisht për të çuar deri në fund vendimin e SBA-ve për shpalljen non grata të Berishës dhe largimin e tij nga politika, qoftë edhe si një deputet që kërkon të shtyjë pensionin. Njoftoi rëndësinë që kur kryetarët e partisë të futen në parlament, të shoqërohen nga deputetët që e meritojnë karrigen e Shqipërisë. Edhe PD duhet të mendojë për këtë çështje. Dhe sikurse e kam përmendur, PD ka luajtur një rol të pazëvendësueshëm për ta nxjerrë vendin nga diktatura.
dhe do të jetë tragjike për vendin nëse partia do duhet të hante barë për hatër të një deputetit të saj. Partit duhet të lëvizin për para, e ardhme në pret, tha Kim një muaj më parë. Ky qëndrim nga ana e SBA-ve nuk ka ndryshuar, as nuk mund të imaginohet se do të ndryshoj, por bari në PD po bëhet mullar për shkak të apatisë së bashës cili shquhet për mos marrin e vendimeve. Nëse Berisha nuk heq vetë dorë nga mandati i deputetit, apo të mos përjashtohet nga grupi parlamentar, atëherë rrezikohet që PD të shpallet de facto non grata. Për një çështje kaq të madhe në të dyja rastet Basha duket i humbur. Nëse nuk e largon Berishën, bëhet armik i SBA-ve, dhe nëse e lëshon, bëhet armik i Berishës, që nuk është vetëm një individ. Edhe në këtë rast, për vendimet e mëdha, Bashës mund t'ia heqë barrën ai që mban shumë barr të rënd mbi supe, vet Berisha. Me zhvillimet që po ndodhin në kampin opozitar, duket se Berisha do të ndjek strategjin për të qëndruar disa kohë në parlament dhe më pas mund të tërhiqet vet. Këtë do ta bëj jo për të përplasur kokën në murin e fortë të SBA-ve, por për t'i dhënë edhe një herë dorën pirit politik. Fundja, çdo prind të e bënte. Dhe Berisha është tërësisht vetëm. Dikur, jo shumë larg, Berisha dhe Meta cilësoheshin politikanët më të fuqishëm. Sot, Berisha as Meta nuk e ka afër për çështjen e tij, sepse Meta realisht ka hallet e veta. Kundërshtari i fortë i dikurshëm që mbante në këmbë qeveri, u kthye në personazhin më të dobët që shëtit buzëtetit dhe shijon Petulla Katuni me të ikë truni. Nga larg, pret vetëm momentin kur do shpall vendimin gjykata kushtetuese për shkarkimin ose jo të tij. Dhe në fund të ullet në karigen e britur të kryetarit i LSI-s, e cila nuk premton më ringritje pas rënjes së madhe. Ramës i intereson Berisha në parlament. Kundërshtari më i madh në politikë Edi Ramës padyshim që ka qenë Sali Berisha. Në pjesën personale, duke futur mërit e vjetra dhe të reja, shumë kush do të mendonte se Rama do donte largimin e Berishës. Por këtu jemi në politikë dhe nuk ka vend për inate personale. Paradoksalisht, në situatën aktuale, Ramës i nevojitet një Berishë në parlament. Madje ai zjarrit që të dalë në foltorin e kuvendit dhe të numëroj të zezat amerikane që nga ndikimet e Sorosit dhe deri tek OJF-t që vegjetojnë në vendin ton. Rama në këtë mënyrë do të shmangte çdo telash që mund t'i hapet gjatë qeverisjes. Madje edhe skandali më i madh do të bëhej para shfaqjeve teatrale parlamentare ku Berisha flet dhe nga ato pas Ramës i mjafton vetëm të përshpëris lehtë dy fjalë. Kujto SBA-n. Në këtë mënyrë, kryeministri do të bëj politik duke e futur të gjithë opozitën në atë qerthull dhe kompleksitet ku nuk del dot. E ka bërë më parë kur qeveria e tij ishte në vështirësi dhe mund ta bëj edhe tani më lehtë kur kundërshtarin kryesor e ka një personazh që është i shpallur i padëshiruar nga SBA. E gjithë kjo shfaqje pafund me i shton jetën qeverisë për të vijuar e qetë mandatin e tretë, pavarësisht mënyrës si do të qeverisë. Edhe nëse plas ndonjë bombë korrupsioni, sërish, mjeshtria politike e jona ditë anashkaloi, duke bërë me gisht ka Berisha. Në këtë kontekst, Ramës politikisht për të mbajtur pushtetin edhe më gjatë, do interesonte që Berisha të qëndronte gjatë më gjatë në parlament. Kreu aktuali i qeverisë do të bëj politikën e tij dhe në fakt atë që bën ditashes si produkt bio, edhe kur është lëng esencë e skaduar. Ka nën kontroll legjislativin me numrat e duhur për të kaluar çdo ligj. Gjithashtu, mban nën fre edhe partinë, pavarësisht ndonjë qef mbetje brenda kampit roz. Si me porosi shumë shpejt do të vijë edhe zgjedhja e presidentit të ri. Është momenti që kreu i ekzekutivit të nis lojën e qatë dhe me plot batuta, takime, të rriqe lësho, duke futur në valë opozitën, e cila është e detyruar të shkoj si pas avazit të sazave qeveritare. Ndo njëherë duke i dhën shami në duar, mund të heqë valën e ti edhe Basha, por sa për i mash, sepse mund të ndodhë se kur të ngrijet për kërcim, orkestrës të mos i punoj kalami, e si të mos mjaftojnë vetëm dora që i frenon për dën me qërentimin e saj, Ramës i vjenë ndihme edhe LSI. Partia dal nga gjiri PS-s është shkurrur sa gishtat e një dore, duke hequr gishtin e madh. Për më shumë, edhe ata që janë, vështirë të gjejnë në fjalorin politik shumë fjalë për të përballuar trysninë që vjen nga brenda dhe jashtë. Sidomos, qitja me precizion të lartë nga rruga e Elbasanit. Kryeministri nuk e ka më betejën me kundërshtarin që vegjeton mbi ekzistencën ose jo të saj, por me veten. Për shkak të trazirave ndërkombëtare në rajone për te rajonit, Rama do të kërkojë personalisht vëmendjen. Dhe atë, dita marrë me mjeshtri. Sot në treg është çështja afgane, më vonë mund të jetë ballkanike, e ca më tutje krize migrantësh. Në të tri rastet, kamerat duhet të qëndrojnë tesur, pasi shfaqja nuk do të mungojë. Rama do të jetë aty, ndërsa në politikën e brendshme, ekonomia, punësimi, shëndetësia dhe arsimi, që duhet të jenë parsore, mund të kalojnë në dorë të dytë. Edhe SBA ka nevojë për lëvizje. Shpallja non grata është një mënyrë e re amerikane për të zgjedhur me një firmë të shpejtë atë që nuk e bën dot sistemi i drejtësisë së vendeve autoritare apo me demokraci hibride.
Berisha akuzohet për korrupsion masiv dhe një akuzë të tillë në çdo vend demokratik ta ngrej sistemi i drejtësisë. Fillimisht prokuroria dhe në fund vendos gjykata me vendim të formës së prerë. Kjo nuk po ndodh në Shqipëri. Drejtësia e re mbetet ende e brisht para hapjes së dosjeve të mëdha, ku personazhe janë politikanë që as në ëndra nuk janë parë të prangosur për fenomenin e korrupsionit. SBA është e kujdesshme edhe në perceptimet publike, sidomos për to. Një numër jo të pakët ka një gjykim se SBA po godet vetëm njërën anë. Kjo nuk i pëlqen as pak superfuqisë botërore që Shqipërinë ka ndoshta të vetmin vend më pro-amerikan në botë. Nëse nga ambasada dhe aktorë të tjerë, duke përfshirë edhe Departamentin Amerikan të Shtetit, çështja non grata shtrihet edhe në palën tjetër për balancë, sërish duket pa vlerë. Rreziku është që shpalljet non grata, pa u shoqëruar me hapje procesesh penale, do të ktheheshin në letra bakalli, që ka përdihen lehtë nga çakejt e politikës sonë. As për hapja masive lajmeve të krijuara në halucinacione se lista non grata është e gjatë dhe do të na shpëtojë Amerika, nuk do zër vend për muajt në vijim. Chelsea vetëm që hap arkën e trunjt, ku mbahet thesari i korrupsionit, mbetet vetëm drejtësia e pavarur dhe profesionale. A e kemi ne një të tillë? Ende jo. Ata 12 prokuror të SPAK po mpaken me veten duke vegjetuar në dosje të vjetra dhe her pas here lëshuar ndonjë sinjal se arrestimet e mëdha do të vinë. Një histori që zgjatet dhe zgjatet me dekada. Sa krye prokuror shpreheshin se në vjeshtë do të kemi arrestime të bushme, po hetojnë ministra dhe ish ministra. Ik një vjeshtë dhe afroj një tjetër. Nuk u kthye asnjëherë në stin arrestimesh me rënien e politikante, por vetëm stin normale me rënien e qeteve të pemte. Në këtë situatë, SBA-s apo BE-s, që u investuan në çështjen e reformës në drejtësi, nuk do i duhet shumë të bëj politik, por të nxjisë drejtësinë, atë të pavarurën. Edhe ambasadorja Kim, pavarësisht se dukshëm është në rolin e protagonistes, mund t'i nevojitet për të qenë edhe më protokollare. Nuk mjaftojnë vetëm statuset në rrjetet sociale, as afishimi i natyrës shqiptare që viziton shpesh, por mbi të gjitha, as falënderimet e shumta për ministre që lënë detyrën, apo të tjera që janë në detyrë, pasi fundja detyrën po bëjnë. Faktet kërkohen, dhe mbi të gjitha është klithja qytetare lodhur me këtë klasë politike, edhe pse po qytetarët janë lodhur duke i votuar dhe rivotuar. Me mallin e importit ndërkombëtar që quhet stabilokraci, vendi është ngopur dhe velur prej kohësh. Ushqimi vetëm që duhet të prodhohet në vend, qoftë edhe duke sjell farën nga SBA, është demokracia, shteti ligjor, meritokracia dhe zhvillimi ekonomik. Të tjerat janë gjethe vjeshte që kalben në tokë.